Miqtë e kanalit më dëgjoj sot. Përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe kësaj radhe në emisionin ton të radhës me mysafirin ton. Ju dashamirës të artit dhe letërsisë, të letrave shqipe. Për juve sot kam në studio një mysafir të çmuar. Është një profesor, poet i dhjetra veprave letrare. Gjithashtu është i shpërblyer me shumë çmime dhe mirënjohje tjera letrare. Me mua sot në studio për juve miqtë dashur, i ftuari im zotri poet, profesor Hysen Greqesi. Shikri. Mirë se erdhët në studion e Medvegja sot. Faleminderit në radhë të parë për kohën, për mundësin që më keni dhënë, për shëndes gjithë shikues të juaj, ku do që janë, duke ju falenderue ju, duke falenderue televizionin të uaj, që më është dhënë mundësia të shpalos aktivitetin letërsin time, përpjekët e mija në letërsi dhe sidomos në poezi. Faleminderit shumë, ndihuni e rehat ashtu si në shtëpinë tuaj. Me të vërtetë sot është e hapur për të gjithë ju. Faleminderit shumë, edhe një herë përshëndes gjithë shikuesit, jo vetëm këtu, po kudo që na shohin me një dëshirë që dhe ata të jenë ndihen të kënaqur, nikosisht dhe unë të jap atë maksimumin në këtë rast timin. E falenderit shumë edhe njëherë për kohën që gjatë të jeni sot me neve dhe është një nderë si për mua, personalisht si lindë, ashtu edhe për redakcinë me dhejtë sot. Unë i prezentova si fillimisht një profesor, një poet mjaft njohur të shquar edhe në arena ndërkombëtare. Mund të na flisni pak rreth krijimtarisë suaj, si filluat të mireni me letërsi, fillet e juaj të para. Faleminderit për mundësinë. Unë fillimisht dua të them të potencoj se aktiviteti im, mundësia ime, dëshira ime, është të merrem me literaturën përgjithësi e në veçanti me poezinë. Dhe sikur kisha dashur ta nis këtë intervist me lirikun tonë të madhë, Lazush Poradecin, i cili e thotë se poet të jesh nuk do të thëtë do si do. Po nëse merresh më poezi, atëherë duhet të bësh poezin si kur se ka bëha sush deri me tani, si kur tin këtë rast që e thëtë aji. Dhe që të mos pendohesh në të ardhmen për poezin që ke, për krijimin që ke bëha, dhe në qofë se zgjata jo, edhe për vitet tona, sot e 1000 vjetë, thot ai. Dhe unë, tham të drejten, faleminderit ju për prezentimin që ma bat, po unë nuk jam nga ata autor që kam ba shumë. Realisht, unë kam disa poezi, po daton, po menoj, letër të shkruarit tim, daton me në kohë kështu, sepse e banda shta dhe vetë mosha, një mundësi të tjilë më ka dhonë, dhe unë botoj ka herë në revistat kohës të cilat ishin, të e njësë nga zëri rinise, fjale, bota sotë, më the, të tjerat. Mirë po, krimtarin time e kam sidomos pas luftës, botimet e mija janë. Ndoshta është kjo pse për një kohë gjatë janë edhe akumuluar edhe disa nga poezitë e mija. Dhe në një moment ka ardhur që ato të vinë shprehje dhe të botohen. Tani këtu falenderoj edhe miqt dhe mikeshat pa përjashtim, të cilat një farë forme më kanë shty që krijimin tim mos salon të fle, mos salon sirtar, po ta qes në dritë. Sidomos kisha me potencun këtë rast një vjollë cakunin, e cilin e kam mike, është në Austri, dhe
ajo më shumë të më kanë ngacmuar në këtë drejtim, që të nxjerrë në dritë poezitë e mia, dhe për këtë unë e falenderoj. Tani, falenderoj edhe gjithë miqt dhe mikeshat të cilat, tham, nuk janë të pakt, po janë të shumët, dhe për përkrahjen e tyre, për motivimin e tyre, që unë ndihem mirë. Mirë ndihem me letërsin edhe me miqsin. Është e vërtetë, sepse çdo fillim, pavarësisht të çfarë do lloj pune, do të realizosh gjatë rrugtimit tuaj, apo gjatë rrugtimit ton, po e flasë ashtu në përgjithësi, duhet patur miq, sepse ata janë shtytësi i parë për të filluar dhe për të vazhduar tutje. Pa miq është vështirë të realizohet. Është e vërtetë. Thotë edhe proverbi ynë popullor, trimi i mirë me shok shumë. Me shok shumë, e vërtetë. Dhe këtu vjen shprehje. Po. Unë nuk jam nga ata poet, thamë kështu, sepse mas të vështirje e kam të flasë për vetë vetën. Po ju në këtë rastë më keni thirë të flasë për vetë vetën. Po, tash me keni fjallin. Dhe unë gjithmonë atributin, deri sa jemi këtu të misia, u ajep kritikës dhe u ajep miqve të cilët më kanë dhonë kritikën, më kanë dhonë mendimin për librin, për poezin, për vargun. Dhe kjo më ngazlen, më jep një fuqi, më jep më shumë shtonë moralin për të punu edhe për të vazhdu. Thash edhe në fillim se une nuk mund edhe nuk mund të shkruaj shumë, po ata që shkruaj munduhem gjithmonë ta përzgjedh, se çka po shkruaj, si që thash edhe e potencova dhe thash se çfarë thot Lazushi. Duhet jem parimisht i qëndroj ati. Nuk jam nga ata poet të cilët i japin vetës prioritet, nxjerrin vetën në plan të parë. Jo, në plan të parë duhet të nxjerr vargun. Dhe tani ta dëgjoj kritikën dhe ta di se kush po jep kritikë, i cilës fush është, i cilës zhanër është. Edhe këtu normal që ndihem edhe mirë, po edhe sugjerimet i marrë për bazë. Po, e vërtet, sepse nga kritika, nga sugjerimet e drejta dhe të duhura, aty ku duhet, me qenë, ne mund të përmirësojmë. Kritika jo çdoherë, nuk duhet shikuar çdoherë në atë prizmi negativ, po duhet shikuar edhe në prizmi pozitiv. Gjë që sa i përket vargu tua, ju keni marrë kritikë shumë pozitive. Jeni vlerësuar me një kritikë pozitive. Është vërtet. Edhe në librin e paraprak, edhe në këtë librin të cilën e kam të tituluar Në strehën e fjalës, e të cilën recenzente e kam Rovena Vatën. Është albanologe mjaft e njohur. Po, është doktor shkence. Dhe me dashamirësi më të madhe më ka pranue librin. Edhe pse me të njihesh edhe më herët. Mirë po, i shkrujta Rovenës, thash Rovene, kam librin gati, më patë premtu kohë ma parë, se kur ti esh gati, ma bani tel. Thash une kam librin gati, tha ma sjell, ma dërga. Edhe me dashamirësi të madhe, ma ka pranu librin, edhe nuk ka zgjat shumë, po ma ka kthyl librin. Tani, tham këtu, sepse fjala e Rovenës në këtë rast, si doktor shkence po flasë. Po, po. Si kritike e mirëfillt, e vargut dhe letërsis dhe poezis, më ka nga zlyje. Edhe i thash Roven, thash më ke bo me lot, tha jo. Thash libri jëtë, tha i që e meriton. Sa mirë, është një ndjenjë, e jashtë zakonshme kjo. Po, dhe të thamë të drejten, unë edhe këtu, tani në televizionin të uj, e marë ma shumë si një shpërblim për shpaljosjen e aktivitetit tim, po edhe të promovimit të literaturës time, të vargu tim. Unë po shërbena me liber pak,
sepse nuk mund ta na shkaloj doktor Rovenin. Doktor Roven Avata është një doktor shkencë albanologe mjaft e njohur këtu në Kosovë, Shqipëri edhe gjithëtiu, do thotë një personalitet, një figurë e cila ka një bagazh të vetin të jashtëzakonshëm dhe ja vlen edhe të promovohet fjala e saj. Në fillim të recensionit, ajo si kur ka marrë një shembul nga Emily Dickinson dhe thot një fjallë vdes kur thuhet thun disa. Unë them se në atë qas ajo niset jetoj. Në sa bukur. Plët shpirt. Dhe këtu ajo vazhdon, duke analizuar, thëm të drejten, librin në tërsi, dhe duke dhonë një epitet, duke dhonë një kritik, që unë jam një mirë, dhe në fund, si që thot edhe vetë, se nuk duhet marrë shumë ku, se në doshta do të bisedojmë edhe për të tjera të poezi, poetin Hysin Grajsevsi mund të quajmë poetin e cilësisë, e jo të sasisë. Shpresojmë që ky libër me poezi të bjerë në duart e lexuesve shqiptar dhe në një të ardhme të përkthehet edhe në gjuhën ndërkombëtare për të qenë pjesë e panajireve, librave apo bibliotekave evropiane. Është mendimi i saj që mua më ka dhënë them kështu një elan, një shpresë, një vullnet që ndoshta do të përpisen të apoj edhe përkthimin e disa nga poezitë, sepse është mendimi i saj. Dhe mendimin e saj, si doktor shkence, e marrë si të vlerësuar. Dhe jo vetëm Rovena, tani thamë se para 2-3 muaj, ashtu 3-4 muaj, e kisha promovimin e kësaj libre edhe në Tiranë. Dhe në bisedë sipër me profesor doktor Nikol Ljuhën, i thash kësi kam biseduar me Rovenën, tha, e bojmë, tha, realizimin. Thash, merë, thash, për detyrë, thash, organizimin. Thash, edhe, unë, thash, e kam dëshiren, thash, ta bëj promovimin, thash, Tiranë. Ai kishte pregadit, kishte bisedu, kishte organizu, edhe kishte caktu në Muzeum Kombëtar në Tiranë, datën që unë shkova, normal shkova me komplet thuje familjen, dhe ishte një promovim i përmasave, të thamë kështu, jo vetëm modeste, po ishte një promovim thjesht i cilësis, me njerëz ta mënd duhur të artit shkencës e të kulturës. Unë këtu mund të përmend përveç Nikol Ljokës, Pjetër Markut, Isa Halilit, profesorër, mandej Skender Dodës, që është president i IPAS, Internacionalet Policis, Asociacionit në Shqipni, me gradë general, ishin pa në shkallue asë një personi që li ka qenë aty, profesor universitetesh, profesor të jetës, kulturës, të artit e të shkencës në përgjësi, ishte në mesin e tyne dhe një 85 vjeqarën që unë e kam mik një Sulejman Prenjasin, piktor akademik, i përmasave evropiane dhe i, ku gjithë një farforme e dhanë një fjallën e shkurt, po fjallën e rastit e dhanë e thanë, të cilën në përgjësi e përmbëllodhe Rovena Vata, të cilë du ne i falenderoj pa përjashtim. E falenderojme edhe ne gjithashtu, nga këto sepse Rovena Vata në njohim për të gjithë, është një figure, thashe dhe malheret, e cila njifet, sepse bagazh i saj ka lënë shumë gjurëm dhe po vazhdojnë të lënë, është një njëra ndër studiuset e fishtës që është mjaftë e njohërë, po, është mike e jona. Na tregoni pak rreth tematikave tuaj e dvargut. Cilat janë tematika tuaj më kryesora, ato që i përdorni më së shpeshti? Tematika
në poezitë e mia dhe në shkrimet e mia është ajo e cila ne për të cilën ne kemi kalu. E ne kemi kalu, ne kemi kalu, them drejtën, nuk mund them edhe të lavdëroj diçka në këtë rast, ne për të papritura. Sepse shumë herë ndoshta ke rënë gjumë, po nuk e ke ditë si po zgjohesh. Do më thonë, kemi qenë në në kupim. Dhe okupatori që okupator është, ai të lejon disa gjana, po aty ku, tek liria ku është, tek, po, tek dheu, tek atë dheu, ai e ru në te dhe normal që populli jonë ka kaluë në për sakripic, ka kaluë në për të papritura, dhe këtu gjithmonë me lidh edhe tematika edhe vargu, pa përjashtue modernën, pa përjashtue anën, tham kështu, vargun lirik, vargun social, po tematika ime, si që më thot, edhe profesor Isuf Sadriu, thot, je poeti epikës lirike. Dhe t'jesh poeti epikës lirike, sikur nuk mund t'u ikësh këtyre. Jo, s'mund t'jesh. S'mund t'ja nashkallat, asnjëherë. Pavarësisht dëshirës ndoshta për të kaluar po, në diçka tjetër, kthehet shprap te ai vargu ku të prek e ku të dhem. Sido, unë them që poezia ime është një kontinuitet. Me vargun, me temën, shkon një njerën si të tjetra, në vazhdimësi, edhe kjo është ajo tematika ime në përgjësi. Unë nuk mund t'i ikë edhe prozës, kur është fjallat e proza, apo kur është fjallat e ndo një studim, kështu letrar, që nuk kam për bazë, po këtë motiv, po këtë temë. E vërtit. Mund të veçani, ndoshta është vështirë të veqohet vetëm një moment, sepse njetë kaloj me shumë e shumë momente të lumtura, po kemi edhe prej atyre, i qasteve më të hidhura. Mund të veçani të ndani momentin më të hidhur dhe momentin më të lumtur? Si në zans i klasës të parë gjimnazm, më sa më kujtohet. Na pa dhënë një temë të hartimit, po thamë në kështu, një mësusja e Shqipës, për momentin së më kujtohet emri, dhe temën e hartimit e di, është një thonje Shandër Pëtefit, për dashuri e jap jetën, për atë dhe dashurinë. Dhe më preku kjo temë, dhe unë e shkrujta, e shkruva ashtu si që dita, si që e ndjeja. Në fund, kishte prue hartimet dhe po në e lexon emnat e hartimin të me kishte lanë të fund. Tha, Hysen, tha, kur të mbaron e ora, tha, unë kam disa fjallë me ty, tha, për ndryshe, tha, e ki e notën 5. Po dhe nuk i harroj të fjallë kur, tha, si këshile imja, tha, merë, tha që të ikësh këty në temave, janë të rrezikshme. A po? Po. Po ju nuk jeni ikë asë njërë këty në temave. Po, dhe unë e thash, atë sugjerimin e saj e mora, pa ka shumë si për bazë, po është e pa mundur të ikësh këtyre, kur diçka dhemet njenë, është e pa mundur. Dhe këtu ishë, ndërsa për atë që më pëtë për matë ljumë të diçka, në këtë moment edhe nuk e di se çfarë, po tham në përgjithësi se lumturia ime ekziston te poezia e Mirfield dhe te vlerësimi i poezisë. Te vlerësimi i Mirfield i poezisë. Po.
Pra, është e vërtetë se duhet të bëhen vlerësime të duhura, vlerësime të mirëfillta, të kemi një kritik të mirëfillt, sepse shumë herë ndodh që një poet vlerësohet vetëm me numër të librave, numër të veprave sa ka të botuara, po jo ajo cilësia, se çdo herë nuk do të thotë që sasia e ka cilësinë. Mund tjetë e kontrët e kësaj. Dhe si pas kësaj nga këndvështrimi juaj, si e shifni ju letërsinë sot? E dim se ka shumë prurje, prurje, ka shumë poet, ka shumë vepra që botohen. Sa kanë cilësi këto? Po tani, kur jemi këtu, ndoshta kam edhe atë vlerësimin tim, ndoshta kam edhe kritiken time, me gjithë që duhet jem pak a shumë i e rezervuar në këtë rast, sepse të gjithë ne, po thamë këtu që shkruajmë, që merremi me poezi e letërsinë për gjithësi, jemi miq një farforme. Edhe në një intervistë që pata në Radio Tiranë, më pat pyetaj Demir Xhirxhi, tha si e vlerëson pikrisht këtu, për afër. Tha shumë vjen mirë, tha që Spoku, tha në këtë kohë, ishte 2016, dhe më tha para 5 5 vjetë, vitesh. po. Tha që merremi Spoku me diçka, merremi me letërsi, dhe merremi me poezi. Thash, e nuk e quajmë kohën kot, Dëm, po. dëm. Thash, me gjithë që kam vërejtjet e mia këtu, te cilësia, sepse shumë nga ato shkrime, nga ato poezi, thash, sikur nuk e kanë edhe cilësin. Po, thamë që letërsia jonë, në përgjithësi, tash po kthehem e po thamë, është një letërsi e cila e përcjell poetin, e përcjell shkrimtarin në kohën vite. Dhe nëse në kthehemi te gjeneratat e hershme, te poet të hershëm, atëherë kemi edhe nuk mund ta anashkalojmë rilindin kombëtare me cilën Jo, ne absolutisht, krenohemi. po. Edhe tani, ne po thamë këtu, në shumë, në shumës, sikur mundohemi po tentojmë ta ndjekim rrugën e rilindjes, duke ja dha dhe epitetin e një letërsie moderne. Moderne, sakt. Dhe kur jemi pikrisht këtu, unë kisha me dallue nga disa prej shkrimtarve, sidomos Dan Ibrahimin, nuk e anashkaloj, që është një poet Është një poet shumë i mirë. i vargut mirë, i poet i modernës dhe i filozofisë moderne. Mos të flasim tani për Gjevahir Spahiun. Gjevahirin, jo vetëm se e kam mik kështu, po e vlerësoj vargun e tij të imase, sepse edhe pse nuk e ka nështë një volum të Volum të madh poezive, të botim të poezive, poezive, botimeve, po. po. Mirë po, poezit e tina në kohën kur ka punu, se tani nuk punon ma, ka prej, pa ka shumë ajo ishemia cerebrale dhe nuk e ka mundësin, ato kanë mbet në kujtesën e letërsisë gjuhës Shqipe. Unë me një rast ishte me të birin, sepse ose gruja, ose fëmijit e përcjellin në për aktivitete ku shkon, i pa ta thonë, poet Gjevaheri, jeni Bodleri i Modernës. modernës Shqipe, po tha, mos më krahaso, tha se Bodleri ka qenë shumë largë, tha shumë lartë edhe largë, tha jo. Ju jeni, thash, ata, ai, thash, i cili keni sjell frymen, thash, në letërsinë Shqipe. Dhe është e vërtetë, unë e vlerësoj edhe shmoj, jashtëzakonisht. Bile, në dy vëllimet e mija, kam nga një poezi për Gjevahirin. Dhe këtu nuk di linë qëfar të them të një matutje, po mua, unë prapë po këthehem të pytja jote, rinia jonë, në këto kushte, të thamë, kur pjesa dërmuese nuk e gjen veten
dhe nuk jepet mundësia në punë, thamë edhe profesionale, thamë edhe jetësore, thash, dhe kur rinia jonë ka marrë rrugët e Evropës tani, është më mirë të merret me diçka se sa të mos merret me asgjë. Edhe në këtë rast vjen koha kur vlerësohen shoshitën edhe ato të cilat nuk janë për letërsi largohen. Ato të cilat janë për letërsi edhe ata poet e shkrimtar kanë me met të këvargo dhe të këletërsia Shqipe. Për këte uroj që ti jemi në këtë trend, në këtë vazhdimësi. E vërtet, sepse do vetë se leksionohemi. Po. Pikrisht ashtu. Po. Është e vërtet, sepse tani më së fundi e shohim se ka shumë botime, ka shumë prurje të reja, lexuesit i servohet laramani, llojnash, zhanrash letrare për të lexuar dhe varësisht nga aty, mandej vetë drejtohet se çfarë don të shkruaj poezi, don të shkruaj letërsi prozë apo lloj të tjera. Prandaj u fokusova tek cilësia. E dim se ndoshta për të folur për cilësinë i takon më tepër kritikës letrare. Mirë, po edhe secili poet pak a shumë në atë intimitetin e vet e din. E din se ku është. Ku është. Po. Vërtet. Dhe këtu unë prapë thamë që dëshëroj që përzgjedhja e tyre dhe përzgjedhja e jonë të jetë ajo e duhura. Kisha këtu, kur jemi, e kam edhe një poezi, paka shumë në këtë farforme edhe si kritikë. Jo për, po në këtë rast, për veten, dhe pyetjen ja bëj edhe vetes. Titullin, nëse më lejohet... Mund të lexoni, po pa tjetër. E kam të emëruar Gjeografisë Shqiptare. Një titull interesant, Gjeografisë Shqiptare. A thua, kam arsye të krenohem? Jo. Atëherë, pse krekosem? Nëse veshtrimin jo edhe hapin he dhe ndejnë nga veriu, shoh trojet e mija mbetur shkret. Shkret si tuk ishte rënë murtaja, mbi të cilat sot kalojnë e kalirojnë qakej e kurba, e unë mbaj kokën lartë, si fodull lirije, për ato që i pata, për ato që i humba. Po të nisëm nga jugu, ku të ndaloj? Si kur ende të gjëj dhimbjen, gjemën vajnë e nënave. Edhe këtu trojet e mija vajtojnë, trojet e mija që i kafshoj e po i kafshon ljubia. Një juglindje, aty ku frimojnë zogjt e Shqipës, ndalohëm në truëllin tim, nga zogjt bufi me zë gjuhë sore, fermentuar me glasa marifeti. Heu, dje pi gjuhësime, foleja ku lëshoj rënjë alfabeti, përëndimin prek vala, vala detit tim, prek brizit e mija të djersitura, po asësit të zgjojnë nga mullia, atëherë, pse krekosëm? Pse krekosëm, shumë mirë. Me një mesaj të kjartë. Po, pikrisht është një mesaj që jo vetëm, po që të ndijem, që mos kjo mesaj, po thomën, kjo porosi, mos në lejtë qetë, po të angazhohemi për të ardhmen, për punën dhe për të duhurën e të nesërmës, jo të sotmës, po të nesërmës, sepse nesërmë jetë akon gjeneratëm që cilat vinë pas njëve. Janë gjeneratat e reja, janë breza të anë të ri. Një mesaj shumë i mirë, besoj që do t'i shkante edhe për mbylljës këti emisioni, për shkak të minutave që kemë në dispozicion. Apo ndoshta keni për të shtuar edhe diçka tjetër që na ka mbet pa thënë? Këtu themu në si gjithmonë diçka mbetet pa e thonë. E vërtet. Mirë, po falenderimi gjithë e përmbyllë. Dhe unë edhe njëherë si në fillim, si tani, ju falenderoj juve, falenderoj ekipen e juj, falenderoj televizionin e juj, duke ju shprehur dëshirën
për më të mirën, për punën, për të ardhmen, për kontributin që duhet dhënë këtij populli, këtij vendi. Edhe ne gjithashtu i falenderojmë juve që keni gjetë kohën të jeni sot këtu prezant me neve. Për neve ishte një nder dhe knaci veçantë, jo vetëm për mua individualisht si lind, por si staf realizues i kanalit Medvegja sot. Presim botime të reja, presim vepra të reja, besoj që në angeli borç për të na thënë poeti joni i famshëm çka ka në projekte të reja, çka ka diçka të re për të realizuar së fundit. Poet si poet, po thëmë përgjithësi, ata të cilët merët me shkrime, ata të cilët merët me poezi, me romane, me ese, me nuk flejnë pa menue një tem, pa e menue një vargë. Mirë po unë prapë po thëmë që në ndërkohë po tjetë shëndeti, po tjetë edhe mundësia, ne nuk ndalojmë, do vazhdojmë, edhe për të arriturën e vazhdimit në të ardhmen, sigurisht që do të jeni të njoftum dhe do të jemi bashk edhe në promovime, do të jemi bashk ku do që jepet mundësia edhe çfarë të them tani? Ku do që tjetë mundësia? Ku do që tjetë mundësia, pa tjetër ne do jemi aty në rrasë se ka diçka të re, do një promovim, do një vlem i ri, do një botim i ri i librave tuaja, i presim me duar trokitje, sepse dhe lexuesit i presim. Faleminderit shumë nga ju dhe nga lexuesin përgjithësi dhe nga dëgjuesit e shikues e televizionit tuaj dhe jo vetëm tuaj. Faleminderit shumë edhe një herë. Që ishit sot pjesë e emisioni toni, dëshiroj me shumë shëndet, suksese dhe gjithat mirat njetë. Faleminderit. Të dashur meq, ishte pra kjo intervista jone radhës me tëftuarin tonë në poetin e njohur zoti Hysen Grejqevci. Ne ju përshëndesim dhe gjdo të mirë dherin takimin tonë të radhës.